Njoja e traditës përmes larmisë kostumeve popullore të trevave nga mbarë troje shqiptare ishte thelbi ekspozitës instaluar ditën e sotme në sheshin para bashkisë, ndërsa rreth 120 imazhe të shkrepura në periudha të ndryshme u sollën për kalimtarët nga drejtoria e përgjithshme arkivave. Kuratori Denald Prifti thotë se kjo ekspozitë është gjithëpërfshirëse dhe përmban elemente nga jugu në veri. Ekspozita ka disa nën strukturën, nëse mund të themi, shtrihet sa nga jugu në veri, ka Shqipërinë e mesme, ka personazhe të ndryshme të politikës, personazhe të ndryshme të letrave, përfshihen në një rubrikë të veçantë dhe kostumet e fëmijëve, pra praktikisht edhe kostumet e trojeve, pra praktikisht edhe një Shqipëri në këtë ekspozitë. Shkodra është pjesë e ekspozitës përmes fotografive të Marubit ku pasqyrohen figura të rëndësishme historike. Janë disa foto që vijnë nga qyteti i Shkodrës, kryesisht edhe nga fotografi Marubi, nga familja Marubi. Disa nga fotot po të shikojmë edhe përse për këtë kostume popullore, jo vetëm tek të rriturit, por edhe tek fëmijët e vegjël. Janë përfshirë disa nga fotot, janë përfshirë që janë të Shkodrës dhe të krahinave të saj. Ekspozita rikthim në traditë veshje popullore të shqiptarëve pas ndalesës në Shkodër do të vijojë rrugtimin e saj edhe në qytete të tjera të vendit.